Ania turistike Costa Vuazhër celi sezonin turistik të Durrësit duke shpëtuar dy peshkatarë që kishin humbur në det për 24 orësh nga gjiri i Vlorës. Kjo është era e parë që një anije për masave të tilla shpëton në brigjet shqiptare lundërtar vendas dhe ky operacion shpëtimi u përcoll me entuziazëm nga 760 turistët francezë dhe italianë që ishin në bord. Komandanti anijes Giovanni Cosini thotë se peshkatarët i gjetën 12 milje nga porti Durrësit dhe me njëra anija turistike u përfshin në një operacion humanitar shpëtimi të cilin e përshëndetën të gjithë udhëtarët sepse dihet që jeta e njerëzve në det është përparësi absolute kryesore. Ba, noi abbiamo avvisato la capitaneria di porto albanese immediatamente, non appena li abbiamo visti. Njoftuam kapitenerinë e portit shqiptar se kemi gjetur njerëz në rrezik, tha komandanti Cosini. Operacioni shpëtimit nuk zgjati më shumë se 5 minuta. Noi siamo addestrati a fare questo, noi siamo in grado di recuperare un uomo a mare in meno di 5 minuti. Indorën peshkatarët nga deti në një gjendje shumë të rëndë dhe u kujdesëm menjëherë për ta. Shpëtimi i dy peshkatarëve në deti kushtoi anijes vetëm një vonesë 20 minuta nga oraret e parashikuara. Shëndeti i tyre është i mirë tani, thot komandanti Cosini, por mungesa e telefonave u a kishte vështirësuar komunikimin me autoritetet portuale gjithnatën. Kjo anije rikuperoi dy jetë njerëzish, dy peshkatarë që kishin humbur për 24 orësh dhe që në gjendje shumë të mirë shëndetësore, sikurse ju e pat, u zbritën këtu dhe u vendosën në kujdesin shëndetësor. Një ditë e nisur mirë që unë jam bindur që do të vazhdoj mirë dhe me vizitat në qytetet tona, Tiranë, Durrës dhe Beratë. Së bashku me bashkëshortin Eljana nga Provanca pranë Marsejës po e feston ditëlindjen në Durrës. Ajo thotë se është e lumtur që mori lule për ditëlindje këtu në Durrës, ku hyn duke shpëtuar dy shqiptar nga vdekja. Dhe nuk duam pra që të shkrihemi pak me popullatën. Duam që të shkrihemi me popullatën, thotë Eljan, do të marrim një taksi dhe duam të takojmë banorët, nuk kemi ardhur thjesht që të shikojmë vetëm monumentet, do të shkëputemi nga kolona e autobusëve. Shumica e udhëtarëve francezë vijnë për herë të parë në Shqipëri dhe ata dinë shumë pak ndaj duan ta njohin nga afër atë. Yes, we know something about Albania. So, I read a book of Ismaël Kandare. Ah, Chronique de Pierre. Natyrisht që dim diçka për Shqipërinë. Njohim Ismaël Kandare, thot kjo turiste. Kam lexuar Kronik në Gur, një roman për Gjirokastrën. It's a good idea to come in Paris, happening now for tourism and është ide e mirë që të vizitojmë një vend të i cili tashmë është i hapur dhe i gatshëm për turizmin. Kemi ardhur në një qytet arkeologjik shumë interesant, me njerëz shumë miqësor dhe me ushqim të mirë, thot një turist tjetër. Agjenci turistike vlerësojnë përpjekjet e portit detar për të mirëpritur anije për herë më të mëdha, por propozojnë edhe zgjidhje origjinale dhe të thjeshta. Anije turistike përgjithsisht janë më të mëdha se sa këto, edhe ndoshta duhet të përpiqet që të ndërtojë një infrastrukturë si në portin e Sarandës, në të cilën anijet shumë të mëdha me gjatësi mbi 300 apo mbi 400 metra të mund të rrinë në radhë, edhe pastaj turistët të vinë me anijet e tyre që ato i quajnë tendera, që të vinë të zbresin në kaladat e Durrësit. Ania turistike Costa Vuazhër është prerë të parë në Shqipëri dhe është pjesëtare e kompanisë së njohur Costa Crociere. Ajo ka lundruar në pjesën më të madhe të porteve të detit me zë, në Francë, në Itali dhe në Kroaci. Mjaft turistë nisën më njëherë të vizitojnë në këmb qytetin antik të Durrësit. Është programuar edhe lëvizja me autobusa grupeve të mëdha me turistë që të vizitojnë Tiranën edhe Krujën. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Durrës.